Ish presidenti Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi pritet të thiren nga SPAK. Sipas gazetares Anila Hoxha, SBA dhe Qipro kanë sjell letër porosit për çështjen e lobimit dhe menjëherë pas disponimit dhe kqyrjes së materialeve, SPAK do të thras në zyrat e tij ish presidentin. Deri në dhjetor do të kemi të dhëna të bujshme. SBA-t kanë kthyer një përgjigje për letër porosit e çështjes së lobimit, për të cilën po hetohet ish presidenti Ilir Meta. Janë kthyer përgjigje edhe nga Qipro për këtë çështje, por që SPAK ka kërkuar përgjigje shtesë për avokatin që ndërmjetson këtë çështje. Është një shtetas grek, një emër shumë i njohur, po priten letër porosie dhe sa i takon zonjës Monika Kryemadhi. Për njërën prej çështjeve që ka të dhëna të plota, SPAK më deklaroi në ver që menjëherë pasi të disponohen dhe të kqyren këto shkresa, është vendosur të pyetet Ilir Meta. Kjo është strategjia që po përdor SPAK. Do të pyeten personat e hetuar pasi të disponohen të dhëna të tjera shtesë që përftohen nga dokumentet e sekuestruara, thot Anila Hoxha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.